Unë jo veç ty, po çdo kan e kundërshtoj kur e ka gabim, ose kur unë mendoj që e ki gabim. Sigurisht që ka nevojë çdo politikan me pas identitetin e vet, edhe me pas vlerat e veta. Edhe unë besoj në Kosovë votohet një herë, ndoshta për emrin të familjes, po dytën herë kërkush ta jep votën, edhe u dëshmu kjo edhe në disa raste kur kanë qenë emrat e familjarëve, të bashkatdhetarëve, të patriotëve në Kosovë, që herën e dytë se kanë fitu votën. Po pse s'pe jap mundësinë idealit dëshmorit? Pavarësisht, unë i kam dhënë dhe rasteve dëshmorëve, djemve dëshmorëve. Djemve dëshmorëve, Pse po. ti nuk e din? Jo, jo, ajo jo, çështje unë- tjetër. unë i di edhe ato Unë- për raste Unë e di që kanë gjishta, fitu. janë raste Kanë fitu, pakta. kanë fitu, Për shembull, po është- herën e dytë s'ka fitu varet pej Jo, ka. kandidatit që është. Unë në, në ti me qenë se je edhe lexueshëm, se nuk tham që nuk je lexueshëm, ke shku ke udhëtuar nëpër botë, e din shumë shumë mirë që çdo kënd një familje mund me jap kontribut, kontribut jo vetëm E thash patriotik, është po, krejt- po edhe politik. E thash është Edhe krejt- politik. e kam Po, qenë- absolutisht. Unë nuk unë nuk mendoj se kam trashëguar. Jo, Unë e kam absolutisht. besuar se në fundit nëse nuk voton.